هي جنة طاب وطاب نعيمها. Pre rrezikeve u vllah standardshëm që i ka kjo smunja, është se ai zeliçari, ai hasedxhiu, ai është në rrezik për shkak se nëse ja xhelozon dikujt, një muslimanit, për një pasuri Allahu që ja ka dhënë, për një aftësi mençuri që ja ka dhënë, për një dituri që ja ka dhënë, për një autoritet që ja ka dhënë, për pas ardhë dhe fëmijë që i ka dhënë, për karrierën që e ka, për postin që e ka, atëherë ti që ja ke zeli dikujt, ti ke problem me besimin tënd. Do të thotë që ti nuk je në pajtim me kaderin dhe caktimin Allahut. Allahu ja ka dhënë, ti s'po e don. Kush je ti? Do thotë ti ke problem me akiden, ke problem me besimin. Allahu ja ka dhënë shaj ti ketë kjo njënën prej këtyra. Apo disa cilësi prej këtyre cilësive, apo këtyve pozitave. Dhe ti gjelëzon pëse i ka nki, pëse i posedon. Atëherë ti nuk jem pajtim me kaderin Allah, me caktimin Allahu. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, inna kulle shejin khalaknahu bi qadar. Në gjdo send kina kriju me mas, Allah e standershëm. Me mas të caktum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith që Allah subhanahu wa taala i ka shkruajt me qadir caktimet e krijesave para se me kriju tokën dhe qiellin mbi 50 alf sana, 50,000 vite më herët. Më bën ti që kemë bëu profesor, ti që kemë bëu inxhinier, ti që kemë bëu hoç, ti që kemë bëu pasanik, ti që do kesh 12 djemë, ti që do kesh 13 vajza, ti që do kesh një, e ti që do s'kesh hiç. 50,000 vite para se më kriju toka dhe qielli, i ka shkrujt Allah subhanahu wa ta'ala. Ti nuk do t'jesh në dakord me ketë? Kjo është rëzik? Do thot, ziliqari konan rëzik? Allah i në rujt. Pashtu Allah s'të ndërshëm ziliqari nëse rujna zot posedon kjo smuje në zambar, është problem se a ziliqari përngon rujna zot mushrikave, ju përngon munafikave, për shkak se Allah subhanahu wa ta'ala na tregon Kur'an për mushrikat, për qafirat, për munafikat, na tregon se ato kur ti kapë një fatkeqësi musliman, ato gëzohen, kur ti kapë një mirë ato mërziten. Allah subhanahu wa ta'ala thot: "In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahuna biha." Allahu akbar. Nëse i kanë thot besimtarët ndaj mirësi, thot ato janë stres. Qysh, pse, qysh dolën sukses, sa planët i bom ne, prap dështum, këto, i më lefosëm pëse ti je mirë, pëse ti ke korë sukses. Thot, nëse ju godet në i fatkeci, në i tërmet, në i vrasje, në i fukarallëk, knoqën, shiko muslimat që shkën të hek. Knoqën, kjo është cilësi e munafikave dhe jo besimtarve. E nëse ziliqarje ka këta Lazar, atë rrënja zot ju përnga natyra. Allah i na rujt. Për këtë kjo smuje rrezikshme që duhet të kemi kujdes. Po ashtu Allah së të ndërshëm, ziliqari, nëse pose i posedon kjo smuje, atër është ushtar i iblisit mallkum. Si iblisi ja ka pas gjelozi babës tonë Ademit alayhi salatu wassalam. Dhe smuja ka nis pitaj kjo smuje. E nësë rrujnë azot, nëse ne të ne posedon kjo, atëherë ti je bo një ushtar prej ushtarve të iblisit, që ti je duke pasu iblisin dhe ju duke shku hapave të tyre dhe ja plotëson dëshirat ati. Nëse gjelëzon për vlavin tante. Pastaj, Allah subhanahu wa ta'ala tregon në Kur'an për besimtarët të ruhama u bejnahum. Janë të mëshirë shumë mës tyre. E ti nëse ja gjelëzon vlavin tante për diçka, për një të mirë që ja ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala, a je i mëshirëshëm ti? Ja, a. Atër të dilke për këtë jajetit. Sko në ruhama u bejnë hum që janë, të mëshirëshëm e zveti. Së ti, qëfar mëshirë e ke kur vlovin të në ke qef të ashof shkeq? Qëfar mëshirë e ti ke kur ti vlovin të në zdon të ashof shmirë? Qëfar mëshirë e ke kur ti don lajë dë bjere? Atëherë, nuk kone në nëhije në këti ajetit që Allah subhanu wa ta'ala që i ka shkryt besimtar që janë të mëshirëshëm me zveti o vlezër të ndarëshëm.
mm-hmm.